Ministria e Mbrojtjes ka bërë publike situatën e zjarreve gjatë 24 orëve të fundit në vend, ku raportohen gjithsej 25 vatra zjarri, nga të cilat 9 mbeten ende aktive. Operacioni më delikat po zhvillohet në Gur Lur të Bashkisë Dibër, e cila përfaqëson zonën më kritike për shkak të afërsisë së flakëve me disa banesa. Për mbrojtjen e komunitetit në këtë zonë janë angazhuar forcat zjarrfikse, strukturat bashkiake, shërbimi pyjor, ADZM, vullnetar, si dhe 50 efektiv të forcave të armatosura të mbështetur nga 2 helikopterë dhe 2 avion Air Tractor, ndërsa forcat janë pozicionuar pranë banesave. Për menaxhimin e situatës në nivel kombëtar janë angazhuar 41 automjete zjarrfikse dhe 395 forca operacionale, ndërsa nga forcat armatosura po operojnë në terren 167 efektiv, 3 helikopterë dhe 2 avion Air Tractor të forcës ajrore. Vatrat e tjera aktive ku po vijojnë ndërhyrjet përfshin Dajtin dhe Priskën e Madhe, ku nuk ka rrezik për banesat, Drenje në Bashkim Patos, ku po operojnë 30 efektiv të forcave të armatosura, si dhe zonat në Kruj, në lagjen Abaze dhe Krast Halil. Gjithashtu po punohet në Nemërç dhe malin e Dhëmbelit në Përmet, si dhe në malin e Moravës në Bashkinë Devol, ku zjarri është në një zonë të mbrojtur me pyll pishe pa rrezik për zonat e banuara. Operacionet vijojnë me kapacitete të shtuara nga toka dhe ajri, me fokus parësor mbrojtjen e zonave të banuara, kufizimin e përhapjes dhe neutralizimin e plot të vatrave.